Varja. Po bëjmë shumë koka, po këto kështu nuk i marr dot. Po që parën, jo më vjell. Po shko. Hm? Shko dhe thuaj. Më të shkoj pa. Gatitur. Salut. Ushtar. Major, oficer, kapiten, general. Polic, polic. Më lart generali, përse më poshtë. Jam kurioz sa herë i ram rreth e rrotull. Gatitur. Jam kurioz sa herë i ram rreth e rrotull. Që më mendoj unë? Se do doja të kisha një kështu që me masa hava. Shumë specifike. Ushtar, ushtar. E moj me thonë, pije, pija. A dhe në jo, kur thonë pija. A dhe A ke kështu ndonjë gjë që nuk e toleron në mënyrë absolute? O, tek familja. Familja. Po, me se që këtë kanë gjithë. Patjetër. Këdo që të prekësh aty mendoj që është pika e dobët, e vetmja gjë. Përveç asaj? Jo. Për sa kohë merren vetëm me mua, pa prekur familjen time, është okej. Logjika është që për sa kohë ti ke sjellë këtu Kristin dhe jo Kristin me familje, Po, pra, nuk kjo është fare logjika. fair. Po. Dhe mendoj që kjo është për të gjithë. Kjo është logjika që po këtë doja që të kuptoj, edhe këtë kuptova. Me shenja, tregon loja me shenja. Opa. Kujdes. Do luash? Kam një vallë mbuloj. Diskutova atë pjesën që të ngeli hati që të thajo fjala ashtu. Vetëm me shenja, pas zë. Edhe Ditën e parë. Ja. Thajo fjala ashtu, më kujtu pak. Po, të them që ishte Byrek. Nuk e di me këm, duket se me Mirin që tha një fjalë dhe të morë për po, po. Ja thash pak shumë pak, i thash shiko se dhe merr atë deti që the, nuk pëlqeu. Dhe në hoqë përgjegjësinë nga vetja, tha nuk e thash unë. Tha, më duket se tha Miri. Miri si ishte atë për ta konfirmuar, por unë e di shumë mirë që Miri nuk e tha. Jo, jo, Miri aty ishte dhe tha, jo, më tha, ço dedi thash, tha, unë tha, thash, tha, ka moshën e babit. Ço termi dedit, më tha, unë tha për... Nejse, ja tha shumë pak. Po gjithsesi ti mendon që është si ashtu si ti e mendon që është apo ashtu si tu dha shpjegimi? Dedi? Come on. Dedi, unë e thash shqip, thash babi, mosha babit tim. Dedi Okej. është... Okej, është e njëjta situatë me këtë pjesën e justifikimit të fjalës së kuptimit, ë? Është e njëjta gjë. Që më po ndodh me mua me fjalën tutor. Hë, okej. Jemi i lej. Sqaroj gjërat. Kjo ishte koncepti im që tash sena. Për shembull dedi, ajo mund ta mbroj, që unë e thash dedi për babin. Për shembull bie fjala, nëse unë do doja të sqaroja. Nëse tutor, s'ke çe. S'ke, tutor është tutor. Po. Qipona. Fluturoj. Shkria. Shkria. Po do ta tregosh një vend. Do ta tregosh. Hajde rroftë Shqipëria! Do ta tregosh në ushtar. Atje, atje. Jemi Po atë më Jemi krenar që jemi shqiptar. Okej, atë zonë jo që këto më jam kuqezi. Unë nuk mund, pas kur ne nuk e dim shumë shumë të ftohtë. Kam përshtypjen që jashtë nuk e edhe më shumë po, ftohtë. Po, në fakt ne tani që po lëvizim ndoshta. E je surprizuar të ti për mirë, për gjithë këtë eksperiencën, më thënë nuk e pritje kështu. Po ju thoja nuk e di a ishe ti aty, që më thoja, po ta kisha marrë ftesën para një viti, nuk e di a do isha bërë. Nëse tani, e di pse jam surprizuar se me vërtet realisht nuk ka asnjë gjë që më detyron mos jem vetja. Biles, me motrat e mia, po flisja, Motra i them me tezët, po flisja para se me ju, se ato i kam shumë shumë shoqe. Edhe po më thoshin që okay, po dëgjoj, ndodha, se unë jam shumë e çlirë, shumë Po, që mos jesh kaq e nuk jam shlirë. kështu e koket, kupton? Po. Jo se s'jam në kështu, se kështu jam mjaftueshëm femër besoj. Po kam qejf të jem e thjeshtë, jam Po. Në praktikë si i thënë, praktike, fiks, po. praktike. E tha, në fakt, më mundohet është pak bukur, edhe shpesh herë zë vetëm që bëj veprime komplet pa kontrolluar. Direkt e vin kjo në mendje.